Kalaja e Krujës është kalaja më e vjetër në gjithë territorin shqiptar dhe radhitet si një prej kalave më të mira në të gjithë botën. Në shekullin e 13-14, Kruja ishte qendra e shtetit të Arbrit. Kalaja e Krujës është ndërtuar mbi një kresht shkëmbore të shkëputur nga mali Sarisautëk dhe nga formacionet kodrinore përreth. Sipas të dhënave arkeologjike, kodra ka qenë e banuar që në shekullin e 5 dhe të 6 të erës së re. Kruja, kalaja këtij qyteti dhe historia popullit shqiptar janë të lidhura ngushtë me emrin dhe heroizmin e trimërinë e heroit kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Në një kohë kur perandoria osmane sundonte një pjesë të madhe të Evropës, duke përfshirë Konstantinopolin dhe Ballkanin, kalaja e Krujës mbeti e pamposhtur për një periudhë të gjatë. Ishte Gjergj Kastrioti Skënderbeu me luftëtarët trima që e mbrojtën këtë kala deri në vdekje. Pran kullës së kalas ngrihet madhështor Muzeu Kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu, i ndërtuar në fillim të viteve 80. Kalaja e Krujës është një identitet i spikatur qendrese, frymëzimi dhe krenarie për shqiptarët. Gjithashtu, një prej vendeve më të vizituara nga turistët.